Mirëmëngjesi, Dita. Përshëndetje Granit, përshëndetje të gjithëve në studio, përshëndetje të gjithë shikuesve tanë, të cilët për arsye të ndryshme mund mos kenë dalur sot për të shijuar këtë ditë të bukur, mbas edhe për të ngasur makinat apo edhe për të ecur këmbë për të shënuar ditën pa makina, një ditë që shënohet mbas në më shumë se 40 vende të botës e në më shumë se 2000 qytete anëkënd botës. Ndërsa kjo ditë pra shënohet edhe tek ne do të flasim e do të informohemi për këtë ditë nga Berat Rakovica, ku do të na informojë për këtë ditë pa makina, për këtë aktivitet i cili nis pas pak, respektivisht nga ora 11 e deri në orën 13. Përshëndetje Berat. Përshëndetje juve. Si që e keni nisur sot ditën duke nga bicikletën, është rutinë jotja apo përdor makinën ditëve tjera, por sot ke marrë bicikletën për të respektuar këtë aksion? Zakonisht kur kam punë brenda qytetit e përdor bicikletën, jam përdorur si rregull të bicikletës, mirë po në rast kur kam dalë jashtë qytetit, atëherë patjetër me makinë. Ndërsa sigurisht dita pa makina është simbolike asaj që ne duhet të përdorim sa më pak makina e sa më shumë të ecim me këmbë apo të përdorim mjetet të tjera alternative të transportit të cilat nuk kanë nevojë të djegin karburante të ndryshme, qoftë benzina apo naftë, që ndikon në pastërtinë e mjedisit. Cila është kauza e këtij viti apo është ajo e çdoherëshme? Jo, kjo kauza ndryshon vazhdimisht, por qëllimi është i njëjti. Do më sa më pak përdorimin e veturave, ndërsa kauza për këtë vetër save the energy, me rujt të rrymen, që i bjen mësë më përdor fare vetura, apo me shfrytzu transportin alternativ, si që është bicikleta, trotineti, ose me dalë kom, ose dhe trafiku në urban me përdor. Do më që kjo është një pothuajse e njëjtar, vetëm se kjo ndryshon vit pas viti, me qëllim që mi prek targetet ndryshme njerëzve, shtresa ndryshme njerëzve. Ndërsa, cilat rrugë sot do t'jenë të blokuar, cilat segmente të krye qytetit, pra sot do t'jenë të blokuara për makina, por të hapura për bicikleta e trotinet? Rruga të shmurit të kumbit, është mbyll, kështu që besoj që në këtë drejtim shijet edhe mrapa që është e pastërt, është liru e gjitha, kështu që edhe Gjëzhbushi, rruga të shmurit të kumbit, do t'jetë një piknisje e mirë për gjitha ta që dojnë me shfrytzu këtë shteg për ciklizëm. Ndërsa veç komunës së Prishtinës, pra ka edhe bashkëpunëtorë të tjerë në organizimin e kësaj dite, dita pa makina? Faktikisht, iniciator kryesor është Ministria e Ambientit, pastaj partner është Komuna Prishtinës, ne si organizatë, shoqatat e studentëve, Ministria e Arsimit, kështu me radhë. Pra janë shumë institucione, shumë akter të cilët kanë kontribuar në organizimin e kësaj dite dhe kësaj date, pra? Po, sigurisht, gjithë ta jenë po bashkë me hecë kjo ditë që është më në mirë, bëse që edhe përshirë të arën edhe vezhvim bicikleta, kështë që i bojmë thire gjithë qytetarëve, bicikletat jenë papagesë më marë rendë, mund më shqyzu për gjatë kohë sa është e blokuar rruga. Pra ishin bi 160 bicikleta që mund të merren, gjithashtu 60 trotinet në dispozicion për të marrë, për të kthyer nga qytetarët? Po, kështu 160 bicikleta, 60 trotinet që mund të shfrytëzu gjatë kësaj kohë. Ndërsa, si pas njoftimi, do të ketë edhe maica falas pikrisht me motën e ditës për makina. Po, po, sakt, do të ketë edhe maica, materiale tjera promovuese. Përveç se promovohet për të mos përdorur makina, sigurisht duhen edhe shtigje, rrugë për të ngasur bicikleta dhe trotinete, nuk është se nuk është duke u bërë mjaftueshëm në, nuk është se është duke u bërë në, mos u bërë në Prishtinë, por ka, domethënë, iniciativa. Është mjaftueshëm apo jo? Ka vend për të alternativë po, që bicikleta dhe trotineti apo rrugët janë jo të përshtatshme? Mjaftueshëm asnjëherë nuk mendojnë atë që është, pasi që mendojnë që çdo rrugë duhet të jetë e lirë edhe për ciklizëm. Dhe Prishtina aktualisht ka apo s'ka mundësi? Prishtina ka mundësi. Për të përdorur bicikletën, atëherë duhet të ofrojmë infrastrukturë për to. Si të bëhet infrastruktura, ka mundësi. Aktualisht po flasim. Aktualisht nuk ka, sigurisht. Do të thënë, lë për të diskutuar duhet bëhet pak më shumë, krijon hapësira infrastrukturë për të ngasur bicikletat. Ne nuk po të vonojmë më shumë sepse shoh që je duke u ngutur, takimi pra fillon pas pak në orën 11. Me këtë do të takoni, na fol shkurt për momentin e nisjes së këtij aksioni. Besoj që nëse keni kohë me prit, në orën 11 fillon këto aktiviteti, vjen ministria, vjen komuna Prishtinës edhe fillon aktiviteti. Faleminderit.
un ju liroj, faleminderit shumë që nda ato informacione për neve, të rojmë një ditë të mbarë, një rrugë të mbarë me bicikletë, dhe ne po të gjirojmë pak duke nga asër bicikletën, ka do të shkosh majtas, djaltas? Faleminderit. Pra, bisedua me Berat Rakovicën, organizator, njërin nga organizatorët e ditës pa makina, i cili pas pak, sigurisht me bashk me drejtuesit e komunës së Prishtinës, të Ministrisë së Mjedisit, do të nisin zyrtarisht këtë aktivitet, pra i cili nisë nga ora 11 deri në orën 13, do të ngasin të gjithë dashamirët e bicikletave, bicikleta kanë mundësin të marrin bicikletat qytetarët, të ngasin ato dhe t'i kthejnë më pas aty ku i kanë marrur. Pra, e përmendëm edhe në fillim të këti bashkëbisedimi që dita pa makina organizohet në më shumë se 20 vende në botë e në më shumë se 2000 qytete anë këndë botës. Sigurisht që limi, si që tha edhe Berat Rakovica, është të promovojmë transportet alternative përveç veturës, të përdorim trotinet, bicikleta, por edhe transportin publik, si që tha Berati. Pra, kjo rrugë tashmë është bërë gati, në momentin kër ne kemi ardhur rruga sa po u la, kishte cisena të cilat lanin këtë rrugë, shtu që gjithë shka mbas është gati për të nisur edhe për të shënuar ditën pa makina, pra për të nisur këta aksion ku do të kenë mundësi që të arët bi 160 bicikleta i ka në dispozicion për t'i marë. Ndërsa unë lusë edhe njëherë kolegun tim Berat Batirin që t'na japë një pamje nga kjo rrugë që duket e pastër dhe gatshme për t'nisur aksioni rrugor dita pa makina. Ndërsa Granit dhe Maxi, nëse po më dëgjoni. Po shfrytëzoj rasin e bo një selfie. Ju para lajmëroj se nuk do të rasin e bën një selfie. Dita, e kam një pyetje për ty. Do të marrë një biçikletë renta dhe do të sepse te jet e nxehtë. Okej. Probleme të dëgjoj, nëse më dëgjon ti vetëm një pyetje. A ditë japësh bicikletës? Po. A ditë ngas bicikletën? Po. Po nuk dita si me marrë bicikletën për të ngarë. Do të rëzohem. Dita. Për ndryshë. Sonë sepse asnjëherë nuk është vonë. Gjatë kohës që keni shkuar në shesh? Gjatë kohës që keni shkuar në shesh, pat një numër më të vogël të makinave sot? Po, shi, Granit, kjo rrugë është e blokuar, kështu që nuk mund të them nëse pati më shumë apo më pak, nuk mund të them, nuk pata një përshtypje të tilë, as ka apo s'ka, sepse rruga është e blokuar ka ditë, kështu që kjo rrugë nuk është për të marë në konsiderat nëse kishtë e sot më pak apo më shumë makina. Kështu që nuk ditë që ka të them për këtë pjesë të qytetit, por sot do t'jen disa rrugë pra të blokuara që është bërë edhe thirje që të kenë në konsiderat gjitha ata që ngasin makina, që të zgjedhin rrugë alternative dhe të mos i bjen segmenteve rrugore në qendër të kryeqytetit, sepse do të kthehen e pastaj sigurisht që do të bëhet edhe më tollovi e do të krijohen vonesa për destinacionet e tyre të cilat ata sot i kanë të përcaktuara. Kjo rrugë sot është deri tek... Se kanë filluar të grumbullohen me paralit të bicikletave dhe të trotinetve, kështu që mund të ketë nuk të rrushëm të pjesëmarrësve.